Rreth 30 milion euro është shifra e borxhit të fundit të sigurimeve shëndetësore karshi institucioneve private në vend dhe atyre jashtë vendit. Një gjë e tillë po e lë pacientët pa marrë trajtim shëndetësor për mjekim që nuk po mund ta marrin në institucionet publike në vend. Kjo me që flet zotimet e lëshuara nga fundi për sigurim shëndetësor nuk po njihen nga këto spitale për shkak të borxheve të papaguara. Zotimet që i ka dhënë fundi nuk i njohin asnjëherë dhe kjo padyshim që shkakton probleme sepse disa smundje janë shumë të kushtueshme edhe pacientët nuk mund t'i mbulojnë. E ushtruesi detyrës së drejtorit të fundit për sigurime shëndetësore, Bujar Kaçuri, njofton se tashmë kanë themeluar një komision që ka për obligim evidentimin e borxheve, por jep edhe një informacion tjetër me rëndësi. Konkretisht nuk kemi marrë ndonjë premtim se shumë komplet do të paguhet, mirë po kjo punë vazhdon si që cikla, se duhet një proces e cili duhet pasqyrohet një urgjendje në cilin jemi. Me gjithat, Ministri Shëndetësisë Arben Vitia thot se po presin evidencat e një grupi punues në bazë të cilëve do të hartohet edhe plani për shlyerjen e këtyre borxheve. Është formuar një ekip punues brenda fondit të sigurimeve shëndetësore, ku do të kontaktohen të gjitha spitalet në mënyrë që të bëhet evaluimi i gjitha këtyre borxheve dhe të ndërtohet edhe një plan se si do të lahen këto borxhe. Vitin e kaluar, për shkak të dyshimeve për keq përdorim dhe keq menaxhim për trajtimin e pacientëve në klinikat private jashtë vendit, kryesisht në Turqi, bordi i fundit të sigurimeve shëndetësore e ka shkarkuar nga detyra e drejtorit të fundit, Fatmir Plekiçin.